Punimet për normalizimin e situatës në reqicë të madhe e të vogël kanë vazhduar edhe sot. Lajmi nga reqica është se këtu ka ardhur të ndihmojë edhe një kompani kineze e cila ka angazhuar makineri të rënda për pastrimin e terrenit. Thonë prej ditës së djeshme, kemë marrë informacioneve për mediumeve për situatën e fundit në qytetet e Tovës dhe kanë marrë alarm nga ambasada e kineze dhe po ashtu kanë vendosur që një pjesë të makinerisë së tyre prej punimeve që zhvillohen në rrugën Kërshov-Ohër, të ti donojnë makinerin këtu në Tetov, në vendet e dëmtuara. Sot kam punuar gjatë tërë ditës. Duhet se do të ndihmojmë këtë shtet edhe po ashtu lokalitetin e Tetovës. Ndërkaq, kreu i komunës Teuta Arifi e pranishme në Rëqic foli edhe për punën që po bëhet për kapërcimin e gjendjes. Kemi edhe disa specialist kines dhe një kosisht maqineri të tyre, për cilën u falenderohemi. I falenderohemi edhe drejtorisë për mbrojtje dhe shpëtime, cila është e pranishme maksimalisht me mekanizimin e vetë. Në me thënë, tani më edhe çështjet e rrymës elektrike janë të reguluara. Dhe në të njëjtën kohë pastrimi shkon në mënyrë intenzive dhe do me thënë punët do të intensifikohen maksimalisht do me thënë në këtë pjesë. Në ndërkohë në vendet tjera, do me thënë në Poroj po ashtu në të dy anët shtrati i lumit është zgjeruar maksimalisht, rruga është pastruar, mirë po përdoret për shkarkim materiali, jo akoma për komunikacion, dhe njëkohësisht sot presim që të arrijë edhe materiali i cili duhet për sanimin e urës së drurit në pjesën e sipërme të fshatit, ndërkohë që në Shipkovic po ashtu punohet me intensitet maksimal. Rjedhimisht, situata në fshatrat fushore të Tetovës, Rëqicë Madhe e Vogël, si dhe në Poroje gjepqisht, sot paraqitet dukshëm më e përmirësuar. Banorët, ndërkaq presin aktivizimin e komisioneve për vlerësimin e dëmeve, që sikurse dihet janë tepër të mëdha.